Arsenalit. Super portier ky. Ma atë dalin që buni çpari. Top shkelmor fort. Që a mojë të në Barkolës. A do që të Po, më shumë? Declan Rice, Zabardi, edhe tjetër Declan Rice. Bravo. Mrapa, mrapa, mrapa. Mos kësi gabime ma lu purrinin aty. Mos. Kontrollyrës të Salibës. Po nuk e thash. Declan Rice. Goli shërbim përpara. Aty u përpoq Timber, i vëmendshëm Nuno Mendes. Timber rikuperon. Holandezi e ka pas tek Declan Rice. Isak Saliba. Timber edhe një herë tjetër. Timbele, timbele, timbele. Tingele. 6 minuta nga ezaurimi i shtesës dytë. 6 minuta ende. Shpresë. Hajde këto ju thot Arteta, hajde, hajde. Bashkuar tek i- Brano, brano. Se askush nuk guxon më. Për shkak të frikës së minutave. Lujtën dy spanjoll, dy trajnera spanjoll. Po qeni kundër Të dole penalti. Jetë e tillë agresive në këto minuta të fundit. Eze, Hajde shyqyr edhe ti u kallzove. Ec mos ma luj me një mallit. Hape, hape, hape. Ku ta hape. Bravo. Kërkoni pasim për Madueke nga Renzo. Ah, sa e bukur ishte. Kontrolloi mo. topin numri 20 i Arsenalit. Safa Safa do e kontrollon. E kam pushtu afrikan të futbollin, a. Ka ndërtim muskulor më ndryshe nga Europa. Dhe jam më të fuqishëm Po. mbanë shumë. Nuno Mendes. Rezistent fizikisht. Prete Barcola. Në përballë Hincapi, gjetje Barcola. Breta Shafa kemi. Kanë të e majtë lojën, po e qenë ke penaltit. Po s'ka gol dhe era s'pi vjen. Kam frikë ato me lëvizë shumë mirë sa minuta fund. Nuk marrin dot për sipër kot. Po qartë sa e ndodhi këtu njëni tjetër, inshallah s'po ma gjumë. Ndeshje me siguri, siguri të jashtëzakonshme e cila transmetohet në mbi 200 vende të botës dhe ka një interes të madh. Patjetër që Interesi është shumë i madh vllajshko. Po të veçantë fanat janë në banorët e Presioni është Ju përshëndesim, ju duam. Ua, moj mami! Dolëm në televizion. Qa pa bre se? Keni për pak. Po. Qujni! Bëne bullorke! Faleminderit, faleminderit. U bëm pjesë e ndeshjes. E Gjuan Karaj! Gol Franca tash i gol. Ferma Vito. We are here. E dëgjuat ka thyer rekordet tha. Kaq po ju them. Joao Neves. Edhe ato lojtarët, por janë të emocionuar se për E shohin po, E ka di ata që jemi më të veçantë. Gol. Pacho. Nuno Mendes. Arsenal mbrohet. Parisi vazhdon të qarkullojë topin. Edhe pse Qarkullo sa dush vëlla. Sterile të topit. Sterile fare, shumë mirë e the. Pa e tentuar. Gjuajtën drejt saj. Në mënyrë të veçantë. Bravo, E bravo, ky po. bravo. Pa, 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 pa. Joao Neves, topi drejt zonës i larguar. Kjo tentativë që shkon. Far portieri ky më kënaqe. Vetëm portieri. Po. Se kishte brenda është gol. Po, po. Karton, karton. Ton! Karton vllajshko. E mirë. Se me Anglinë ti? Me Anglinë? A ta morën 10 më çat morën. Ah, Ja theve zemrën muzës. jo, jo. Dal topi. S'kam thyerje fare, se do fitoj. Hajde, bro. Kalimin perfekt të Maduekës në dëm të Nuno Mendes. Edhe Po, bëjt dhe këta si ata. Me faul, por para se të shpërthetë me granën djathtë Madueke, por të vënë vështirësi për Dy minuta e gjysmë. Po po çalojnë gjithë. Anja 5 shtesë. Po, po, jo, tash s'ka shtesa. Edhe 2 minuta Bëjnë por para se të rani e gjitha. Ja fund edhe shtesës dytë të shkojmë tek 25-sha. Duket që fituesi i UEFA Champions League në tre edicion. Do të dalë nga penalltitë. Paris Saint-Germain. Drejt përcaktimit nga llotaria e penalltive. Te penalltitë në skuadër filloi një debat, ë, fuqishëm. Aty, po. Po aty. Aty. Direkt. Pse? Edhe ndohëm dy grupe. I dizajnin e topit. Po gati se do të bi fort. Pse ka kështu dizajnin? Të zbulum ne, unë jam spektator. O Liri! Unë jam fan. A vaj se pastaj do putheni. Jetë konga. Ka frika ajo se mos puthemi. Do puthemi me pse se do Puthemi sa të kemi qejf. Jena aty. Vazhdo putha. Vetëm unë që s'kam inat. Hajde Madueke. Hiqe. Çfarë ka bërë? Zot qa kam qenë me fitu Arsenal. Oj, oj, oj. Super gjujtja. Nuk është njësi portieri Safonov. Por shuajt e finale holandezit. Në, çuni, çuni. Minuta e fundit e shtesës. Minuta e fundit e shtesës. Në Budapest, në Pushkash Arena. Pushkash Arena! Paris Saint-Germain 1, Arsenal 1. Të dashur miq! Ta dashur Go! Ka një arenë të madhe në Budapest, por ka një arenë të vogël edhe në kryeqytet në stadiumin ton kombëtar aty ku numri i madh tifozësh janë. U, pas kanë dalë për kafe atje. Për të ndjekur këtë Ë, pas që ka bojë gjë atje, morën vesh. e cila po shkon drejt penalltive. Informacion. Arsenal dhe Parisi për ta prishur ekuilibrin. Madueke, krosimi drejt zonës. Bravo. Kërkon Bernardo. Bravo. Hiqe, hiqe, hiqe. Liri më! Korner, korner! Trisërima! Penalti, penalti. Ta Penalti! Një minutë shtesë, një minutë shtesë. Ta trisër bona, kur jenë në minime. Një minutë shtesë. Një minutë shtesë. Korra funit. Kalle krejt! Si Liri ja ka bo, hop! Ty çdo gjë të kujton Ilirin, e tmerrshme. Total në Budapest në E tash ti. E tmerrshme. Mos këshir mo futboll. Do E kin kqyr. ndalu. Do kqyr. Ndoshta shansi i fundit për Arsenalin, për të bërë histori. Shansi funit. Po jo, mo qa historie do bëj këtu S'ka tani. mo. Ej, ora 8. A që ta kapin direkt. Prodhoi ky krosim. Asgjë. Ose 9. Haroj. Gjashtë edhe gjysmë. Ja ku vjen topi drejt zonës i Madueke. Hiqe direkt, bravo. Po, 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 po. Bravo. Jo, jo, futu më. Bravo, bravo, bravo. Për një moment. Njeri mor! Ase! Topi drejt Jo, jo, jo. Thash se i bravo, iku mor. Fundora. Na brave! E mbaroj tani. Penalti. Në futbollin e luajtur. Oh, Penalti. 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 Yeah! E pa ndeshjen. Sepse, Sepse Vdes për penalti. Kameramanët kanë dalë me pa Tani, tani fillon loja. Ah, qa tipi! po, kanë lënë vetëm njërin me to, me to Vetëm shtatë. këtu i shkreti. Ah, që ta, u thash se ti po. Që ai po e shef me ne. Ti ka bira e ne kem, thash se ti po. Kjo, kjo ka qenë Ta rregulloj. Të rregullojmë pak. Prit. Ua, kjo është e Ua, moj mami, qa ndeshje, më tepër ishte si boks se sa si, si futboll. Tani e ndjeva Më vlin. duk si boks kjo ndeshja mua, jo si futboll. Thash se do binë shkallët në një Pash moment. gjak, pasha, Të beton. boks ishte kjo. Gjëja që Filluar ishte të një nxjerr si boksin në barrierë futboll, lart që ka pa çik dorën që vup ndalova. Atje, ka atje Unë në deshi kam nga lart do bëj. Doni Po këtë po flisja? Doja me kalu parë. Doni na i salçiçe pule. Dua një birë. Unë për lojë për sfidë jam si ato fëmijët. Po, ma e Shoh mua majtas tjetër. djathtas. Ma e mua tjetër, bujar. Shumë e bukur ndeshje një e gjatë papame, një gjuhë. fantastike. Ndeshje fantastike. Kjo? Po. U më duk si boks. Jo, mi qa. Jo, me çfarë buk. Për zotin, rrip njoni, E, rrip pse? njoni. Jo, jo. Një nga ndeshjet më të bukura deri tash. Ja, më ndeshjet e bukura janë kështu si flutra, kalojnë kohë të mbi kohë. Ashtu është edhe kjo, pse? Ndeshjet e bukura kanë eros brenda. Bravo, Romir! Nuk ishte eros të mjaftueshëm. Romir! më beso. Ke filluar ta kuptosh. Gëzuar ditëlindje. Po miro dhe i qinë miro. O, mirë, Edhe i qinë miro. Edhe i qinë. Faleminderit, Edhe i qinë. Edhe i qinë. Edhe i qinë. Happy birthday Prape. to you. Mjafton, mjafton. Happy birthday to me. Happy birthday to you. Vazhdoni. Happy Tani është ajo tjetra. Happy birthday! Gëzim është. Happy birthday! Që të fitoi Franca. Bon anniversaire! Ekipi parisien knej në kom, një kështu kështu. Bon anniversaire! Ekipi anglez knej. Vazhdojmë. Unë jam, unë jam parisien. Anglez. Po apo turist. Ilir, Kom anglez, vlla, shko. Ku je? Ku mje? Qëta 71, pret 71. Po duhet të janë po përgatitet gati, do Po, jetë po, si kur lejtarët e futbollit. Hajde, unë do bëj ndërkohë tifo. O sa mirë me qenë ushtaro, e? Ku ja thotë? O, e? Ah, ndotje akustike, fillon ndotje Hajde, hajde, hajde. O Gjaku, Sa mirë me qenë zaro, e? Ule çikulu, o luri të keqen se du shoh. Hajde, hajde ta bëjmë interesant se na përmeni Të gjashtë, ti ata të pesta ndër. Hajde, hajde, hajde. Gati, bu gati, do pak përqendrim, pak përqendrim. Hajde. Pak përqendrim. Hajde, Romir. Hajde pak, hajde pak, hajde pak. Pak Anglez, përqendrim. jena knej, edhe shohin kom. Ta bëjmë interesant. I shohim penaltit në kom. Po. Po pse të shohim kom, ora? Ej, jo, ej, mos ta Dilani, po. Hajde, dilani, dil, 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 dil. Dil se e fitum. Dil se e fitum. Do të shohim penalltit në kom. Hajde, Romir, këtu, me ne. Oh, ja. Hajde mos e si jemi Kapu, pak. kapu, Ilir. Mos pa shkel qoftën. Tifozlik. Ku qoftë jepë? Se po na po i fusni komën në qoftë me vërtet. Ah, e, bu gati, bu gati. O liri, ulu, se shef më bukur. Shofën do ndodhi diçka këtu. Puskas Arena, fituesi i këtij edicioni në kompeticionin më të rëndësishëm Do jetë Paris Saint-Germain. e penaltive. Ka pra fillojë në 2 orë. Po pas do hedhin legun. Koka pili. Go Arsenal, go! Paris, Paris. Me që u e, me që u deklaru do të mysim. Po, po. Gjithë me Albesin tani? Ja, veç na Jo, kom. deri këtu. Këtu. Këtu jena. Po gati. Këtu. Shty pak, Romir, shty pak. Ve- ve- Shty me këra pak, se ne ju. Opa. Edhe ti me anglez ti. Me Parisin! Po largohu E që. po largohu ti tani. Kostana të mos më preki, mos më intimidoj. Largohuni, largohuni. Si ko sa me Qa, qa, që shka për lejtar? A, viking, se kena mi di qitë sytë që tash. Ik more baget, Jo, më do rri ullë. Ta shijoj. ik more krasoni, më. O zoni na ndihmo. Hajde salamat e mia, fitoni për i hedhën. O, ja e Levisa. Si e? Ç'kemi? Oh, ky paska. Jepe dorë, jepe Hajde dorë. tash, shok, shok. Jepe dorë. Ronaldinho dhe jo vetëm. Ronaldinho! E përshëndesim fort Ronaldinho se po na shef. E përshëndesim Dinjon, Dinjon Dhe zemra. gocat e firmës VIP përshëndesin Ronaldinho në Brazil, në Rio, në plazh. Se tash është masdita atje. O të dashur miq, jemi në ekzekutimin e Penalti. penaltive. Po po lumë zare për momentin Adriani. Parisi, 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 Parisi. Ti me Parisin, ti me Parisin. 1, 2, 3, Parisi 4, 5, ti. Me ti Kostana. Okej, i kemi më shumë vota, nominim gjithë. Gati? Parisin je. Hajde, një. Gati. Çfarë themi? Spanjolli kundër spanjollit. Broja! E hume, e hume. E hume sot. E hume, e hume. E hume, e hume. E ke hum. E ka hume e duket e që u merë, që u morë grup. Gol, Ja mbron spanjolli, ja mbron. Gol, Gol. gol. Gati. Gol. O, Jemi gati. Ik more baget! Hajde, gol. Hajde. Ik shko e në krosan atje. Sa bukur që janë. David Raja. Jepi, duket, duket. Gol, gol e kemi. Ky goli. Duket ai që do e bëj gol. Edhe ky duket që do e humbi. be. Duket ai ai është i befasuar. Kom besim të spanjolli jam. Po, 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 as të kam më këta. Ai madje unë s'e kuptoj se si Hajde është Raja se je ma i forti. Pikërisht. Jo ky tjetri. Ai tjetri, Ai ai Tjetri, ai tjetri. Ja ky. Opa, e humbi. Si posta. Hiç fare. E humbi. Hajde. A më bon A ti më tash gjuje nga lë. tani. I kam i. Dy A je orë. me francezët. E humbi ky. E humb ky. E fitoi. E fitun. E bë. E bë. Hajde, jepi se ja doja. Por ta gjoj, ta shohim. Një, dy, tre. Opa! Ai jemi do e prisi. Tani, jeni gati? Ne do Ne do bëjmë uuu, kështu. Jeni fare e shpejtë. Prit, prit, nuk dim të këndojmë. Ja, kështu si që e japim një që. Vikingsi kundër Vikingsi. E humbi, e humbi. Duke që Që t'ja syt! Jo, jo, jo. E humbi, e humbi. I nga ana jote. E go! Vikingsi s'do shton. Që dhe i zdabu nga ona tjetër. Ja, do ta shihni ju tani. Bravo, Saloma, Keni ja. për ta ba ju tani. Do e shihni. Go on date. Do e shihni tani. Festa momentale top qindër. Yeah! Ore, do ta shohim. Gati, gati. Jemi gati. Sa i vogël duket ky. Due. Edhe e Puthe, puthi, puthe, edhe e dhe, puthi. puthe! Ai që puth topën asnjë. Tash që e puthi, tash e hungry. Bravo, bravo. Ashtu është. Kush të puth të po? Nominoje, nominoje! I fitoi. Munde me mosh. Përdori moshën. Direkt. Dhe në vëtit, direkt! Mi doje. O zoti sholla. Gol, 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 gol. Largo! Largo që këto. Po ka gjithë në fushë të shkova. Hajde, shampi, hajde! E intimidoi, intimidoi. Tani, uuu. E ze. Ky do e humbi, është e sigurt. Ky e njoh, ky e humb. Nga e A bravo. E njoh. Ai si gromiri, i ka Ka bërë një podcast I ka bërë një modernist, nuk ishte gjë. Jo, kush e ka E humbi. S'ka vetë besim. Ja, shife, shife, duket në sy. Duket në sy. Të e përdorë mirë. Hajde, mirë! Hajde, si e për ta ka Ja, e humbe, e humbe. Iku, iku, iku! Do nxiri jashtë. Iku! Parisi! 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 Qa bomër ti, qa bomër? Sa qame tjetër. Prit, prit. Ju thash Loja dhe nxiri s'ka mbaruar akoma. Prit, E, që s'ka mbaru, mbaroj loja tash. prit, prit, Ka qishte. prit, prit. Zoti A, sholla. kështu është. Zgjodhët skuadrën e gabuar. Ja, ja, si kur ta, Jo, jo, ky e ka gol, e ka në sy. si kur ta humbas. Jo, jo. E ka në sy gol. Ja, tak, ja. Ka lezet, iku. Ka mundësi që edhe ky humb. Gati, gati, goli radhës. Po vjen. Gati. Gati. Om, Mos i shikon sy. bravo, ke shikimin e Vetëm duhur. nominoje. Gjuj. Ishte tjetër. Sy! E di. Ja ka prit portieri. Ja ka prit portieri, po. Bravo Raja! S'kena kena portierin e s'kena kështu rronglla. Ti e ka po me penalti dale. Aq ishte. Atë do ta shohim. Ta shihni tani ju. Raja, super. Tani do ta humbi I ai. qap gisht, i që dorën. Keni për ta humb. Kape, kape, kape Rominin atë, kape. Musa, Musa fal shumë. E humbët, e humbët. Hajde, jep, jap i Kingsit, jep, Kush jap. është, kush është? A, ky, ky s'bën ky, ky s'bën. Ky është kot fare. S'bën ky, ja. Ky është kot me. E kam parë S'ka një Instagram. fuqia stopin ta gjumë. Ja duke. Shife, ja. Po jo, pa E ka të shkuar në fytyrë. Ka një pikë djersë. Ka ke pak futbollist pa djersë? O, sot e shoh Arsenal. Prit, prit. Thierry Henry. Ke pa gjë akoma, s'ke pa gjë akoma. Fillojmë tjetra tash. Definitivja. Nga janë David Rizit. Ej, po Hajde, sa e hajde, pas se u po shpitja, u po. Sana ti me krije. Nuk jam më fare. Largo. Ah, ja që ishte presioni, ha, presioni. Nuk e tregoj. Shire, Hajde, Raja, pra, pra, ja. O, me një madh o ky, ky o me një madh. Ky do me bo kështu, ky do Me një madh është. Ky e bën. Yll, yll. Shife more. O, zoti shoh, do zoti angles. Yll, yll. Yll. Le, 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 ta shoh. Hajde, Raja! Më i bukri, më i bukri, më i miri. Hakimi. Gol, gol. Na, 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 na. Prit, prit, s'ka mbaruar akoma. Na, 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 na. Gol! Gol! Ja, shkoni Po, dhe po, në njerë, Kosovë, shkoni që dhe do në njerë. komentoj. Dy raunde penalti. Pa e men, dy raunde penalti. Atë do ta shoh. Shiko, Liri, o Liri, o Liri, të bëj një pyetje. Ti luan apo bon? Shiko, shiko është kjo. Ti O, luan apo zoti bon? italiani. Hajde, tjetra. Na bravo. Ky do e humbi. Na bravo, pizza. Jo, jo, vërtet. Më vjen shumë keq, më thirr se, po ky do e humbi. Se u iku fare. E fitu, po. Oh ja. Oh ja. Tani është vendimtarja. Si është vendimtarja? Po. Shikoj edhe si vendimtare. Si. Gino, Si edhe sikur ta humbi. Dhe ky është shirimi festa gjithashtu. O, ta pini nga Ec aty. Kemi zëm pak Tension, o, ekranin. Ec tension. aty. Hajde, ke ditë lindje disë dhe me thënë që... Atë do ta shohim. Hajde. Sikur ta humbas. Kush është ky? Kush është ky, mo? Sa i dobët, sa i Ky dobët. që ka besimtar do e fitoj. Kush është ky, mo? Është dobët shumë. Që mo tara- Dobët shumë. Kush ishte ky? Hajde, Raja. Go, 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 Po, go, besim go, të- go, go, go. ja. Po. Raja! Ti, ti je. Yes, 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 yes. Gol, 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 gol. Prit. O sa të mirë njeri, o sa të mirë njeri. Do Bravo Franca, bravo Parisi. Jemi ku jemi? shihemi ke raundi i dytë i penaltive. Se do bëhet thuti, tani do e humbi Ja, tani Arsenali. Shofim. Tani Arsenali nuk e bën, Hajde, se ky forca. çuni është emocionuar jashtëzakonisht Ky shumë. do ta humbi. Ky ka dhe shumë kohë që pret, mezi po Që pret ka i shumë kohë që e zgjidh atë në kohë. Është ftohur. Shumë, shumë, shumë. Është ftohur. Dhe ky i shkreti, o doja presi portieri, o do e nxjerrë Na mbrojt, jashtë. fiton. Jo, jo, ky është Po, në rrugë. ky vazhdo edhe i ngre Ti penalti. ishe ti atje për... Koment. Ma, po, zot. Dhe ky njeri më veçantë. Ai UEFA-s ishte shumë i Ai mirë. do e kisha. Po, po, duket nga Qet, këtyra. qet, qet. Jo, jo, E po, s'është unë qet. s'ka gjë. Edhe ai E ka s'ka unë, besim te vetja. E, u, jo, po i ka ne. Po, po. I ka me. Si po bëjmë ti me Shihni gëzimin, shihni gëzimin. Ku është grupi? Ku është grupi? Kjo është kështu. Kujdes ty. Faleminderit që na ndoqët. Faleminderit. Thank you o gjithëve. Faleminderit Vizion. Nuk beson që fitova. Fitoj. Më në fund. Ka për ta fitu. Ua, sa që sa i lartë. Ishte presion shumë e Shumë presion i lartë, prandaj era e lartë, s'kishte Ai ishte shumë i stresuar me vërtet, ai i Ore, luanin fundit. këto apo bënin sikur luanin? Ishte e vërtet kjo loja apo bënin sikur luanin këta? Moza, mirë je. Çfarë bën këta? Ti je ti këto ishin apo bën sikur ishin? Moj Moza, moj, mirë je. Qëra jam met, te e honja i ko. Alo, që aty met pa. Kush? Visi. Qa u knaqa. Ua moj mami nuk arrit gëzohem dot. Ua moj mami nuk arrit gëzohem dot. Ishte si boks gjithë loja. Kam patur lojrat përpara që ishin. Sa lart i ka ra. Ua, do më thënë, janë kështu. E, të kujtojnë plagët e tuja. Ua, di këta moje, disa vriten në fushë, në skuat janë. Komplet, komplet, komplet. Dhe disi i shkojnë ato. Dëgjo, Franci. Që e kam si i lodhë, sot sikur... Edhe unë ashtu e kisha kollën. Edhe ai gjumi i drekës... Ti bëre të paktën, unë s'bëra Jo, tu fare. drit, kam pas shumë ftohtë, nuk e di pse. Unë dje në darkë fjeta me dy jorgan. Mora këtë të Blerinës. S'jam në formë. Goca ju dua. Ua, qa mrekulli ishin. Ai, portieri rus e priti, a? Punit. Ai e caktoi lojën. Dalli e caktoi. Ai e humi, ai e fitoi. Që i ka ftohtë jashtë. Është ndezur dhe kondicioneri. Jo me kondicioner këtu jo, po. Xhinsa do veshësh ti? Po do vim prapë shpira. Do shkojmë te vila, atje janë filmimet, gjona ti dil jashtë. Pa gjina s'keqe, no? Tashi me kë jam unë atje? Po, Me Jakën jam unë? Është i shkurtër, ai s'kam as i burrë gjatë aty po vesh. ka njërin tualet? Ua, moj mami, qa magjie. U knaqa shumë sot. Kisha pas nevojë për këtë katarsis. Qa fantazia. Bravo i thojnë gomarit, ku e pillosh. Sono lirë... Po qa në ishin. Penaltit e bën bu, po. I ngelim. Bojna provat këtu, Ku? këtu mrena. Në dhomë. Zot.